Në Ditari në orës 19 ndër të tjera ju ftoj të ndiqni. Prokuroria mbylli hetimet për dosjen 339 fraksion 1, një nga çështjet hetimore të ndara nga dosja e famshme 339, ku është i përfshirë kryebashkiaku i Durrësit Vangjush Dako. 12 persona janë dërguar në gjykatë për akuzat nuk kanë lidhje me manipulimin e zgjedhjeve. Arta Marku ka pranuar se qindra disje me përgjime të dosjes 339 ende nuk janë zbardhur, por prokurorët kanë marrë porosi për të punuar më shpejt. Prokuroria e përgjithshme pranon se hetuesit kanë qenë në presion nga vettingu. Enomata i mësohet të ketë qenë shënjestër e atentatit në Vlorë ku mbeti vrarë 22 vjeçari Sotiraj Mohilli. Ai dyshohet se u përfshi në vrasjen e avokatit grek për llogaritje të ashtuquajturës së mafia shqiptare e burgjeve. Në mbrëma të gjithve, shikues të nderuar, mirë se vini në Ditarin e mbrëmjes në A2 CNN, ku për zhvillimet kryesore të ditës do të kemi në raportim të drejtë për drejtë koleget Anduena Allabani dhe Klementina Cenkollari, por veç këtyre zhvillimeve më tej në lajme veçojmë. Opozita shtyn protestën e radhës nga 31 maj më 2 qershor. Rama tjetër letër Bashës, nisja e fushatës, afati i fundit për dialog. Grupet kryesore politike të qendrës së djathtë të majt humbën shumicën në Parlamentin Evropian, megjithatë Partia Popullore Europiane mbetet bloku më i madh. Për herë të parë, pjesë e Parlamentit Evropian do të jetë edhe shqiptarja Arba Kokalari, e cila jeton në Stockholm të Suedisë. Mit der Fortführung 773a der Abgeordneten. Rëzohet qeveria në Austri pas video skandalit të korrupsionit. Sebastian Kurz nuk i mbijeton vot besimit në parlament që u mbështet nga partneri i koalicionit. Vendi do drejtohet nga një qeveri tranzitore, zgjedhjet e parakohshme në shtator. Dalimi më gjerësisht tashmë tek zhvillimet kryesore të ditës. Dërgohet në gjykat dosja 339 fraksion 1, një hetim i ndarë nga dosja e famshme 339 që përbën një nga kauzat kryesore të protestave të opozitës. 12 persona janë marrë të pandehur, mes tyre Samuel dhe Vilson Doka, dy niprit e ish-deputetit socialist në Lezhë Arben Doka. Hetimet nuk lidhen me shitblerjen e votave, por akuzat janë për trafik droge dhe tentativ vrasje. Prokuroria e krimeve të rënda mbyll hetimet për dosjen 339-1. Nga 7 grupe kriminale të hetuara, ai i Shkodrës do të dërgohet i pari për gjykim. Në këtë dosje i pandehur është ish-nipi i deputetit Arben Doka, Samuel Ndoka, Vilson Doka dhe ish-kampioni në sportin e mundjes, Elis Guri. Emri Samuel Ndokës u bë i njohur pas një operacioni të Reneas në 25 qershor të vitit 2017. Akuzat që rëndojnë mbi grupin e të pandehurve nuk kanë të bëjnë as me procesin zgjedhor dhe as me shitblerje votash, për të cilat po hetohet tek dosja paraardhëse 339. Dosja 339 fraksion 1 përmban akuzat për prodhim dhe shitje të lëndëve narkotike në bashkëpunim. 2 kushërinj Ndoka akuzohen për tentativë vrasje dhe armbajtje pa leje. Krimet e rënda ende nuk kanë konkluduar, me mbylljen e hetimeve për tjetërsim pronash në Bregdetin e Lezhës. Anduena Allabani ne kam në këto momente në lidhje të drejtë për këtë çështje. Anduena, dosjet 339 dhe 339 fraksion 1 janë përmendur shpesh nga opozita si çështje që janë zvarritur nga prokuroria. Duket se për njërin prej tyre hetimet janë mbyllur. Cila është diferenca mes të dyjave, pasi në publik të çështje janë përfolur ajsa është krijuar edhe një lloj kakofonie? Në fakt, Denisa, çështjet 339 dhe 339 fraksion 1 u përmendën shumë nga politika fillimisht, pastaj nga prokuroria, e cila e bëri me dije që mbi 700 CD janë duke u verifikuar nga ana e prokurorisë në lidhje me atë që quhet krimi elektoral. Për herë të parë kemi një hetim tashmë nga krimet e rënda në lidhje me shitblerjen e votave në zgjedhjet e vitit 2015 dhe vitet e tjera, për sa kohë kemi dhe denoncime që kanë ardhur nga ana e policisë.
por shumë pak dinim për dosjen 339 fraksion 1, për cilën prokurorët sot kanë vendosur që të mbyllen hetimet duke dërguar kështu çështjen në gjykat. Nuk është se ka diferencë të madhe, sigurisht që në akuza nuk pritej që disa nga niprit e ish-deputetit Arben Doka të përfshiheshin në ngjarje siç janë vrasje të mbetura në tentativ, prodhimi dhe trafikimi i lëndëve narkotike apo edhe tjetërsimi pronave për cilat prokuroria thotë se nuk ka mbaruar ende verifikimin. Ndërkohë që bëhet fjalë për 7 grupe kriminale të cilat janë përfshirë në të dyja çështjet, dosjen 339 dhe 339 fraksion 1. Po për sa kohë? Për dosjen e parë, janë mbledhur të gjitha faktet kriminale për sa i përket grupit të Shkodrës, siç e përmenda edhe në kronik. Kjo dosje është diferencuar dhe është veçuar nga hetimet duke lënë kështu 339-ën vetëm me ata zyrtarë dhe njerëz të pushtetit lokal, të cilët dyshohet se kanë vjedhur nëpërmjet blerjes së votës zgjedhjet e 2015-s. Janë hetime për cilat është vështirë të flasim me kompetencë të plotë përpara medias në lidhje me atë çka janë duke verifikuar prokurorët, përmsohet që janë 700 CD të cilat sipas Arta Markut, kreu të akuzës sot, është bërë dhe në komision e njohur gjatë raportimit të saj se këto çështje dhe këto dosje janë duke u verifikuar për të arritur më pas në konkluzion. Dim të themi që Vangjush Dako, kryetari i Bashkisë së Durrësit, është një nga personat i cili ka dëshmuar, por jo si person e tim, si person që ka dieni mbi faktin. Ndaj tij nuk ka hetime, nuk kemi më të pandehur të tjerë, dyshohet dhe aludohet që në këtë dosje do të jetë edhe ish kryetari i Bashkisë së Kavajës Ervir Sëroshi, për cilin është folur gjatë dhe pretendohet se ka dalë gjatë përgjimeve emri i tij me një nickname të njohur Xhuxhi, por gjithsesi janë gjëra që po verifikohen nga hetimi dhe Arta Marku më shumë se çdo kush mund të na thotë fjalën e sa ndiqnie, çfarë ka raportuar ajo në komision. Ju kam kërkuar prokurorëve që të hetojnë shpejt pa cënuar cilësinë dhe të dalin me vendime për çështje që kanë tronditur politikën shqiptare. Besoj që së shpejti do ketë vendimarrje. Kjo është përgjigja që Arta Marku dha për fatin e hetimeve të dosjeve 339 dhe 184. Dosjet janë prej kohësh kalibetejes së opozitës, pasi sipas saj faktojnë blerjen e votave dhe lidhjen me krimin të Vangjush Dakos në Durrës dhe Damian Gjiknurit në Dibër. Janë 2 prokurorë dhe 11 oficerë të policisë gjyqësore që po merren me kryerjen e veprimeve hetimore, sepse aty nuk ka veprime hetimore, ka vetëm përgjime së pasbardhura dhe me transkriptimin e të gjitha këtyre CD-ve, sepse janë mbi 7 çështje të ardhura nga rrethet të ndryshme dhe që hetojnë në grupe strukturuara kriminale me një numër të lartë personash në përgjim. Mbas gati 2 vjetësh nga regjistrimi i çështjes dhe pas më shumë se 1 viti nga zgjedhjet e vitit 2017, janë regjistruar emrat e parë të personave nën hetim për këtë çështje, dhe që nuk kanë lidhje me korrupsionin në zgjedhje apo me këto vepra që lidhen me zgjedhjet, por thjesht janë për trafikim të narkotikëve dhe grup strukturuar kriminal. Mbi 2 vjet përgjime të nisura që prej 2016-s për këto 2 dosje të përmbledhura në 700 CD, ende nuk janë zbardhur, njoftoi prokuroria e përgjithshme e përkohshme, që këtë vit kërkon një mandat të plot në krye të organit të akuzës, por për deputetët e opozitës, pas këtyre vonesave fshihet shantazhi. Jam për ju kod për qef këta, është kthyer si call center prokuroria e përgjithshme, me ju apo me paraardhësin tuaj, përgjohen për të bërë videoklipe, edhe rrin aty çat dalin e gjë që na intereson. Ta zbardhim, po nuk do lej që kemi qef ne, e lajmë si din të flej. Krye prokuroria e kishte ndjekur me vëmendje raportimin e ministres së drejtësisë për punën e saj në 2018-ën, shifrave të Etilda Gjonajt ju përgjigjme të tjera që tregonin se organi i akuzës nuk kishte pasur performancë së dobët, e konkretisht në luftën kundër korrupsionit, përgjegjësinë e kaloi tek puna e dobët e policisë. Nuk mund të hetohet korrupsioni me hetim historik post factum, kështu që më duhet ju transmetoj shqetësimin e prokurorëve për mungesë të referimeve për këto vepra dhe thjesht këtë po bëj. Nuk po ngarkoj me përgjegjësi institucione të tjera. Vetingu sipas Markut që largoi nga sistemi shumë prokuror kishte vënë apati shumë të tjerë, duke ulur disi performancën. Ishte kolegi Antuena Labani në këtë raportim live. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka mbyllur procesin e zëvendësimit të deputetëve të opozitës. Mandatin e kërkoi kandidati i fundit i listës së LSI-s, Ramazan Gjuzi, që plotëson të 17 vakanca të krijuara në radhët e LSI-s. Zëvendësimet kanë marrë fund dhe ky kuvend duket se do të mbetet përfundimisht me 18 karike bosh.
Ramazan Gjuzi pritet të jetë deputeti i fundit i listës së LSI-s në parlament. Ai dorëzoi këtë të hënë formularin e deklarimit për të marrë mandatin. Shterimi i zëvendësimit të listave të deputetëve që dorëzuan mandatet nga LSI krijoi një grup të ri parlamentar të pavarurit me 17 deputet të rinj. Në grupin parlamentar demokrat është plotësuar në parlament pak më shumë se gjysma e të ikurve nga PD, të ardhurit janë 23, ndërsa në total ishin 41 deputet që dorëzuan mandatet. Lista për ligjvënësit e rinj ka shtruar në 12 qarqet, 18 janë vakancat e mbetura pa plotësuar nga refuzimi që kanë bërë kandidatët në lista. Parlamenti pritet të mblidhet me 122 deputet, ndërsa në nenin 64 të kushtetutës thuhet se kuvendi përbëhet nga 140 deputet, të zgjedhur me sistem proporcional në zona zgjedhore shumëmërore. Të nen përmendi dhe kreu i PBD-njës Vangel Dule, kur kërkoi që presidenti të shpërndaj parlamentin pasi ky i fundit ka rënë. Flasim pak për aktualitetin politik të ditës. Kam në lidhje të drejtë për drejtë Klementina Cenkolarin për të na njohur me zhvillimet më të fundit. Klea, Partia Demokratike dhe Partia Socialiste duket sikur janë koordinuar bashkë për të shtyrë njëra protestën kombëtare dhe tjetra hapjen e fushatës. Përse kjo shtyrje dhe a i jep më shumë kohë dialogut një vendimi i tillë? Po, Denisa, pasi Kryeministri Edi Rama lajmëroi një ditë më parë shtyrjen e çeljes së fushatës së mazhorancës për zgjedhjet e 30 qershorit, sot ka pasur lëvizje edhe nga opozita e bashkuar, ku strukturat e Partisë Demokratike kanë njoftuar se protesta e cila pritet të mbahej pikërisht në ditën që çelej fushata e mazhorancës do të shtyhet për në datën 2 qershor në orën 19 përsëri. Arsyet që janë komunikuar mbështetësve të Partisë Demokratike dhe strukturave lidhen fillimisht me faktin se në datën 31 shënohet nata e 4, një natë e veçantë për besimtarët musliman, ndërsa në datën 1 është festa e 1 qershorit. Janë këto dy arsyet që janë dhënë nga opozita që kanë shtyrë më pas për ditën e 2 qershorit të orën 7 protestën e 7 kombëtare të opozitës së bashkuar. Por për tek kësaj duket se arsyet që kanë bërë si mazhorancën dhe opozitën për të shtyrë qoftë çeljen e fushatës, qoftë protestën kombëtare, lidhen me dhënien kohë të secilës nga palët për të afruar mundësinë për të ulur në një dialog të kërkuar me ngulmë edhe nga faktori ndërkombëtar, përfshirë këtu dhe ofertën e deputetëve gjerman për të ulur palët në Tryezë në përpjekje për të zgjidhur krizën politike në vend. Edhe pse jo shumë me zë të lartë, burimet tona flasin se një mundësi që palët të afrohen në qëndrimet mes tyre mund të jetë mes i javës. Megjithatë, Klementina, përpos pritshmërive për këtë javë, Kryeministri Rama vazhdon të drejtohet Lulzim Bashës me letra publike ku i bën thirrje për dialog. Cilat ishin mesazhet kryesore në këtë letër të 6 të tij? 6 protesta kombëtare dhe 6 letra të Kryeministrit Edi Rama, më të fundit ai e dërgoi sot, duke paralajmëruar liderin e opozitës Lulzim Basha se shkrimi i tij nominalisht ndaj liderit të opozitës mund të përfundojë me nisjen e fushatës zgjedhore, prandaj i kërkon që të mos humbas më kohë dhe të nisë menjëherë dialogun, duke deklaruar gjithashtu se jemi në pritje të një vendimi mjaft të rëndësishëm nga Komisioni Evropian referuar çeljes së negociatave dhe duke këshilluar liderin e opozitës të marrë përsipër edhe faktin se humbja e një shansi për hapjen e negociatave nuk do t'i falej Partisë Demokratike as nga vetë demokratët. Për herë të parë zoti Edi Rama gjithashtu thotë se mund të ketë rishikim të elementeve të reformës në drejtësi, por gjithmonë me bekimin e faktorit ndërkombëtar. Kujtojmë që pikërisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian kanë qenë monitoruesi, sikurse burimi kryesor, le të themi, i asaj çfarë është shkruar në ligjet e reformës në drejtësi. Mesazhet kryesore të letrës që zoti Edi Rama i dërgoi sot Lulzim Bashës i sjell kronika. Në kushtet e presionit kohor që dikton çelja e fushatës, Rama nxit Lulzim Bashën që të ulet në dialog. Letrave të mia po i vjen fundi. E fundit për të tentuar dialogun është edhe kjo javë, e cila mbyllet me çeljen zyrtarisht të fushatës së 30 qershorit. Numri 1 i qeverisë kujton Bashës 17 majin e 2 viteve shkuar, kur kriza politike ishte e ngjashme, e diktuar sipas tij nga po të njëjtat arsye, paniku nga zgjedhjet dhe frika nga drejtësia. Por me mandatet e dorëzuara këtë herë,
Rama thotë se pjesëmarrja në mitingje nuk është reale. Mbështetja juaj në aventurën pa rrugdalje vjen duke rënë, e sa do t'i tërhiqni e t'i shtrishni trupat e ndjekësve si çmçakiz në bulevard për të krijuar efekte fotografike, televizive, masiviteti. Nuk bëni tjetër veç se gënjeni veten tuaj dhe ata që duan të gënjehen me idenë se disa mira punonjësit e Bashkive Blu dhe masa modeste e militantëve bashkëngjitur tyre janë populli i Shqipërisë në protestë kundër qeverisë. Kjo gënjeshtër mund t'ju mbajë me gajret edhe për ca kohë, juve e leadershipin politik të grupimit tuaj. Nga 30 qershori, Rama nuk heq asnjë presje. Unë juftoj që sa pa u djegur çdo afat kohor, të nisim dialogun pa kushte. Jeni i sigurt, zoti Lulzim, se zgjedhjet do të mbahen në 30 qershor, vettingu dhe reforma në drejtësi do të vijojnë pa asnjë lëkundje, asnjë ndalesë dhe asnjë rishikim. Për sa kohë, koha nuk do të sjellë nevojën për ndërhyrjen e mundshme në korpusin ligjor të drejtësisë dhe vetëm me konsensusin e partnerëve ndërkombëtar. Vetëm pas 2 ditësh Shqipëria do të marrë në dorë raportin e Komisionit Evropian për negociatat. Rama i tregon Bashës se vendi ynë do të hapë negociatat për antarësim patjetër këtë vit dhe fatkeqësisht, thot ai, opozita po bën çmos për t'i penguar. Kjo është letra e 6 e liderit socialist pas 6 protestave kombëtare të opozitës. Ishte Klementina Cenkollari në këtë raportim për zhvillimet kryesore politike të ditës. Ndërkohë, sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi reagoi pas letrës së 6 të kryeministrit Edi Rama, duke akuzuar se me letrat e tij nuk po kërkon dialog, por po nxit konflikt, përçarje dhe luftë mes shqiptarëve. Duke u hakmarr politikisht dhe duke dërguar tatimet në bizneset e qytetarëve që dalin në protestë, duke mos hequr dorë nga kërcënimi për prishjen e shtëpive që pengojnë planet e tij korruptive, Edi Rama nuk bën asgjë tjetër me letrat e tij, veç se nxit dhunë dhe provokon qytetarët që u ka shkuar thika e pushtetit të tij në palc, shkruan Bardhi. Sekretari i përgjithshëm i PD-s thotë se Edi Rama është i pafuqishëm të ndalë rrugën e opozitës për zgjedhje të lira dhe të ndershme. Ndërkohë, pas ditën e sotme, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve miratoi fletën e votimit për Bashkinë e Tiranës. Pas shortit të hedhur mes 2 kandidatëve, i pari në listë do të jetë ai i Bindjes Demokratike Arben Skënderi, që do të mbajë numrin rendor 1, ndërsa kandidati me numrin 2 do të jetë ai i Partisë Socialiste Erion Veliaj. Në fletën e votimit për Bashkinë e Durrësit, kandidatja e Bindjes Valbona Sakollari do të jetë e para, ndërsa kandidatja e PS-s Valbona Sako do të garojë me numrin 2 në fletën e votimit. Edhe në Korçë, kandidati i Bindjes Demokratike Leonard Dolli do të mbajë numrin 1 në fletën e votimit, ndërsa Sotira Qfilo i PS-s renditet i dyti. Në Bashkinë e Vlorës ndryshojnë pozicione, Dritan Leli i PS-s renditet i pari, ndërsa Valbona Mezini nga Bindja Demokratike do të renditet e dyta në fletën e votimit. Për bashkit Lushnjë, Fier, Shkodër dhe Elbasan, fleta e votimit u miratua pa short vetëm me kandidatët përkatës të Partisë Socialiste. Shoqata për Kulturë Demokratike publikoi gjetjet e vëzhguesve të saj në 4 bashki të vendit gjatë periudhës janar-maj. Në fokus kanë qenë bashkitë e Elbasanit, Kavajës, Kukësit dhe Kuçovës, ku me të tjerash janë evidentuar presione ndaj administratës për të marrë pjesë në aktivitete elektorale. Presionet ndaj administratës për të marrë pjesë në aktivitete elektorale ishin pjesë e gjetjeve shqetësuese të Shoqatës për Kulturë Demokratike, që ka monitoruar bashkitë e Elbasanit, Kavajës, Kukësit dhe Kuçovës nga janari në maj të këtij viti. Në këtë periudhë raportimi ka pasur raste ku punonjës të administratës publike ju është kërkuar për të marrë pjesë në aktivitete elektorale të partive politike dhe kandidatëve. Janë raportuar disa raste të detyrimit të punonjësve të administratës publike në bashkinë e Kavajës, Kukësit, Elbasanit për të marrë pjesë në aktivitetet partijake dhe elektorale. Gerta Meta që drejton këtë shoqatë kërkoi nga autoritetet të ndëshkohen ata që ushtrojnë të tilla presione. Të merren masa për mbrojtjen ligjore për punonjësit e administratës publike me qëllim për të penguar përdorimin apo angazhimin e tyre në fushatën zgjedhore. Autoritetet përkatëse duhet të konsiderojnë marrjen e masave për të siguruar që nuk ushtrohet presion mbi punonjësit e administratës publike, si edhe persona të tjerë për të marrë pjesë në fushatën e partive politike apo edhe të kandidatëve. Shoqata për Kulturë Demokratike sugjeroi gjithashtu që task forca e ngritur për të monitoruar sjelljen e administratës, që nisi punë në maj, të fillojë vëzhgimin e saj disa muaj më herët. Deri në 25 maj 2. Vëllezërit Orike Lart Shyti ishte akuzuar si pjesëtar e grupimit Hakmarrja për Drejtësi, janë ankuar te komisionerët e vettingut për një prej gjyqtarëve që dikur firmosi fajësinë e tyre.
Ankesa e vëllezërve shyti të shpandur të pafajshëm në vitin 2017 u relatua si një ankesë publiku gjatë seancës dëgjimore të vettingut për gjyqtarin e apelit të krimeve të rënda Dimitër Lara. Në ankesë ata ngrinin dyshime për korrupsion politik. Treshja e KPK-s tha se ankimi nuk shoqërohej nga asnjë provë, si dhe nënvizoi se vendimi i shpallur nga një trup me Larën në përbërje ishte prishur nga gjykata e lartë. Dakor. Kuptova. Ju falenderoj. Atëherë, para se të japim fjalën relatorit, ju lutem kamera. Një 22 vjeçar mbeti i vrarë në një atentat në Vlorë në orët e para të mëngjesit të së hënës. Shënjestra e atentatit dyshohet se ishte Eno Mataj, personi që shoqëronte viktimën. Shkak për atentatin dyshohet një vrasje në Greqi që kishte lidhje me masakrimin e shqiptarit Ilia Kareli në burgjet e vendit fshinj. Një atentat në Novosel të Vlorës la të vdekur sot Iraq Mëhillin 22 vjeç dhe të plagosur shokun e tij 32 vjeçarin Eno Mataj. Ngjarja ndodhi orët e para të mëngjesit në fshatin Poro. Dy personat ishin duke udhëtuar me një motor, kur u qelluan me breshëri automatiku. Hetuesit dyshojnë se dy të rinjve u ishte ngritur prit. Mëhilli e Mata ktheheshin për në banesat e tyre, teksa në mes të rrugës u qelluan me breshëri Kallashnikovi, duke i lënë fillimisht të dy të plagosur rënd. Ata u dërguan drejt spitalit rajonal të Vlorës, por 22 vjeçari Mëhilli nuk u mbijetoi plagëve në trup. Pas krimit të rënd, një makinë e djegur Benz u gjet në afërsi të fshatit Bishan, vetëm pak kilometra larg vendit të ngjarjes. Në automjet u sekuestruan të shkrumbuara dhe 2 Kalashnikov, armë që dyshohet të jenë përdorur në krim. Për gjetjen e autorëve u angazhua dhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë, por deri më tani policia nuk ka rënë në gjurmët e tyre. 22 vjeçari i mbetur i vdekur në atentat rezulton i paskeduar nga policia dhe pa të kaluar kriminale, por shoku i tij Eno Mata ishte rikthyer nga Greqia, ku ishte përfshirë dhe dënuar për një seri grabitjesh. Sipas autoriteteve greke, ai është pjesë e një grupimi nacionalist me rreth 145.000 anëtar në rrjetet sociale, të cilët kishin si betim hakmarrje ndaj Greqisë për vrasjen makabre të shqiptarit Ilia Kareli në burgun e Nigritas. Pjesë e këtij grupimi ishte edhe shqiptari Albert Bako, i cili u qellua për vdekje në burg në janar të këtij viti. Ai akuzohej si vrasës i avokatit grek Zafiropoulos, ngjarje e ndodhur në vitin 2017 e për të cilën ishte paguar 3.000 euro. Grupet kryesore politike të qendrës së djathtë të Majt humbën shumicën në Parlamentin Evropian, megjithatë Partia Popullore Europiane mbetet bloku më i madh. Nacionalistët fituan në Itali, Francë e Ungari, ndërsa kryeministri grek Aleksis Tsipras shpalli zgjedhjet të parakohshme pas mundjes nga Demokracia e Re në opozit. Zgjedhjet për Parlamentin Evropian rezultuan me tkurje të dy grupeve kryesore, e megjithatë Partitë Popullore Europiane mbeten bloku më i madh. Sipas rezultateve të para, PPE do të ketë 178 vende nga 216 që kishte mandatin e kaluar, e pasuar nga Socialdemokratët me 152 vende. Për krijimin e një koalicioni të madh, ato do të kërkojnë mbështetjen e liberalëve dhe të gjelbërve, të cilët zgjeruan ndjeshëm terren në këto zgjedhje, duke siguruar respektivisht 101 dhe 67 vende në parlament. Nga tani, ata që duan të kenë një union të fuqishëm duhet të bashkojnë forcat dhe kjo është një ftesë për socialistët, liberalët dhe të gjelbërit, të cilët janë gjithashtu fitues të këtyre zgjedhjeve. Mendoj se duhet të ulemi së bashku dhe të caktojmë mandatin për 5 vitet e ardhshme. Pozitive rezultatet edhe për nacionalistët, të gjithë së bashku ata siguruan 108 vende, megjithatë performanca e tyre nuk ishte aq e fortë sa ishte parashikuar. E rëndësishme fitoria në Itali e populistit e Lega Nord Matteo Salvini, i cili është përpjekur të krijojë një aleancë të ekstremit të djathtë në PE, prej të paktën 12 partish. Marine Le Pen mundi partinë e presidentit Emmanuel Macron në Francë, duke u pozicionuar si forcë e parë me rreth 4% të votave. Në Gjermani, konservatorët e kancelares Angela Merkel shënuan një rënje prej 7% në krahasim me zgjedhjet e kaluara, ndërsa AFD e ekstremit të djathtë përjetoi një rritje prej 4%. Arritja më e madhe e zgjedhjeve të këtij viti ishte pjesëmarrja, më e larta në 20 vjet. Në nivelin e 51% ajo përmbysi trendin në rënje që nga votimet e para të vitit 1979. Në Greqi, kryeministri Aleksis Tsipras bëri thirrje për zgjedhje të parakohshme,
për shkak të humbjes së thellë përballë konservatorëve në opozitë. Parlamenti i ri Europian do të ketë për herë të parë në përbërjen e tij edhe një deputete shqiptare. Ajo është Arba Kokalari, e cila jeton në Stockholm të Suedisë. 33 vjeçaria është pjesë e partisë moderuar që siguroi 17.6% votave ose 4 vende në parlament. E lindur në Tiranë 27 nëntorin e vitit 1986, ajo ka mbajtur postin e sekretares ndërkombëtare të grupimit rinor të partisë ku aderon e ku ka qenë mjaft aktive. Presidenti shqiptar Ilir Meta uroi Kokalarin, duke thënë se ky zhvillim i bën të lumtur të gjithë shqiptarët pavarësisht të vendeve ku jetojnë. Në mesazhin e Ilir Metës theksohet se shqiptari Arba Kokalari është një model suksesi në Suedi dhe njëherësh për Europën e Bashkuar. I pari që e përshëndeti zgjedhjen e shqiptares ishte ministri i jashtëm i Kosovës Begjet Pacolli. Ngjarje historike sepse bëhet fjalë për eurodeputeten e parë shqiptare ndonjëherë. Urime u shpreh Pacolli në mesazhin e tij. Në zgjedhjet europiane pati edhe kandidatë të tjerë shqiptar, të cilët përfaqësuan Belgjikën, Greqinë, Italinë dhe Suedinë. Fitore bindëse për partinë Brexit të Farage në zgjedhjet për Parlamentin Evropian, lideri euroskeptik kërkon që Britania të largohet nga BE pa ujdi. Rezultatet shkëlqyer arritën edhe liberal-demokratët që bëjnë thirrje për të ndaluar procesin e Brexit. Partia Brexit e Nigel Farage arriti një fitore bindëse në zgjedhjet evropiane edhe pse kishte vetëm 6 javë që ishte themeluar. Lideri euroskeptik kërkon pjesëmarrje në ekipin negociues për Brexit dhe synimi kryesor i tij është rikthimi i mundësisë së largimit pa ujdi. Ne jemi partia më e madhe në Parlamentin Evropian që vjen nga e gjithë Europa. Ne dëshirojmë të luajmë një rol aktiv, të marrim përgjegjësi. Ne kemi marrë një mandat dhe kërkojmë që qeveria të na përfshijë në ekipin negociator. Ne duhet të bëhemi gati të largohemi nga BE më 31 tetor. Kemi shumë për të bërë. Pas partisë Brexit, renditet një forcë politike pro-evropiane, e cila bën thirrje për mbajtjen e një referendumi të dytë. 6 javë më parë, liberal-demokratët nisën këtë fushat me një mesazh shumë të thjeshtë. Çdo vot për ne është një vot për të ndaluar Brexit. Të njëjtën, londinezët folën dhe dërguan një mesazh shumë të qartë. Ata dëshirojnë të qëndrojnë në Bashkimin Evropian. Britania e Madhe duket edhe më e përçarë pas votimit për parlamentin e BE-s, zgjedhjet sollën disfatën më të rëndë për partitë tradicionale. Ky rezultat është një mesazh i qartë për kryeministrin e ardhshëm të vendit, i cili mund të mbajë një qëndrim shumë të ashpër kundër Unionit. Gjithashtu, kjo do të rrisë edhe më tej thirrjet për shpalljen e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare. Një ditë e shënuar për rritjen ekonomike, kështu e ka cilësuar Ministra e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku zbulimin e naftës në zonën e Shpirag 4. Në një konferencë të përbashkët me kompaninë Shell, ajo deklaroi se vendi do të përfitojë përmes më shumë të ardhurave dhe vendeve të punës, ndërsa sipas menaxherit të Shell në Shqipëri, ky është një proces që kërkon kohë. Zbulimi i naftës në zonën Shpirag 4 është i pari në 30 vitet e fundit në Shqipëri dhe pritet të rrisë ndjeshëm prodhimin dhe të garantojë lëndë të parë për rafineritë vendase. Edhe pse është herët për të përcaktuar nëse do të përmbush kushtet e investimit nga kompania Shell, Ministra e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku e ka quajtur zbulimin një ditë të shënuar për industrinë dhe për rritjen ekonomike. Shteti shqiptar përfiton rent minerare, pjesën e tij të prodhimit, si dhe tatim mbi fitimin që nga fuqia e parë e prodhuar. Çfarë është dhe më e rëndësishme, prodhimi nga ky pus do të stimulojë punësimin, do të rrisë furnizimin me naftë të rafinerive vendase, do të inkurajojë krijimin e ekonomive të shkallës në sektorin downstream dhe do të krijojë standarde më të larta të prodhimit në atë të sektorit upstream. Menaxheri i Shell në Shqipëri, Rohan Suza, shpjegoi se cilat do të jenë hapat e radhës që do të ndërmarrë kompania, por paralajmëroi se është një proces që kërkon kohë për të kuptuar potencialin e plotë të prodhimit. Pjesa e tregtueshme e volumit të naftës nga zona e Shpiragut mbetet ende për t'u përcaktuar përmes aktivitetit vlerësues. Hapi i radhës në këtë program vlerësimi është kryerja e një testi të zgjeruar në Shpirag 4 dhe më shumë shpime në zona të tjera. Këto mund të sjellin ngritjen e një impianti vlerësues pilot dhe nisjen potenciale të investimit të plot në terren. Jemi të kënaqur që këto teste fillestare kanë konfirmuar potencialin e zhvillimit dhe presim të zhvillojmë biznesin tonë në Shqipëri. Zbulimi i Shell përveç se konfirmon rezervat e vendit,
Tregon se ato janë të pasura edhe me naftë të lehtë, që është e preferuar nga tregjet, kundrejt naftës së rëndë që prodhon vendi tradicionalisht. Për këtë arsye, qeveria synon të tërheqë më shumë investitor për bloqet e lira të kërkimit. Shqiptarët kanë mundësi të pakta për të investuar parat e tyre, pasi alternativa si bursa apo fondet e investimit janë pak të njohura e rrjedhimisht pak të zhvilluara në Shqipëri. Kryetari i Autoritetit të Mbikëqyrjes Financiare, Ervin Koçi, apeloi për zhvillimin e këtyre tregjeve, me qëllim që shqiptarët i vënë në përdorim parat e të nxjerrin prej tyre fitim. Gjysma e parave të shqiptarëve flen gjumë dhe nuk investohen në ekonomi. Sipas drejtorit ekzekutiv të Autoritetit të Mbikëqyrjes Financiare, Ervin Koçi, raporti midis kredive dhe depozitave është shqetësues, ndërsa nivelet e investimeve përmes bursës dhe fondeve të investimit janë shumë të ulta. Nëse fondet do të kanalizoheshin në këto instrumente, ato do të rrisnin performancën ekonomike të vendit. Kemi kua në depozitash në raporti 50%, pra 50% e parave shqiptare sot flen gjumë. Nuk injektohen në ekonomi, të biznesi, të individët, apo në projekte për të financuar investimet cilët i shërbejnë punësimit dhe rritjes ekonomike. Në rast se ne do ta ndjekim me kujdes, me një mbikëqyrje prudente, po njëkohësisht duke bashkëpunuar me gjithë aktorët, tregun, qeverinë, unë jam i sigurt se kur 10% të këtyre parave, nëse arrim të kanalizojmë në bursë, do krijojmë energji pozitive ekonomike që mund të ndikojnë rritjen ekonomike minimalisht 1%. Tregu i fondeve të investimeve rezultoi në rënje gjatë vitit 2018, ndërsa aktiviteti i bursës është ende shumë i dobët. Por edhe këto instrumente investimi shkojnë kryesisht për bono dhe obligacione shtetërore, të ndryshe për të financuar borxhin e qeverisë. Ndryshimet e menjëhershme të temperaturave shtojnë problemet shëndetësore tek njerëzit. Mjekët flasin për fluks pacientësh dhe qarkullim virozash të ndryshme, madje edhe nga ato që ishin prezent në stinën e dimrit. 4 stinët e vitit po i përjetojmë në një ditë, por dhe virozat janë bërë bashkë këtë periudhë. Luatjet e mëdha të temperaturave kanë shtuar problemet shëndetësore dhe viruset në qarkullim. Mbi 250 persona çdo ditë, kryesisht fëmijë dhe të moshuar kërkojnë ndihmën e mjekut në urgjencat e qendrës spitalore. Për mjekët ky fluks nuk është i zakontë, madje krahasohet me ato të virozave në dimër. Trendi mbahet të jetë relativisht i lartë, kryesisht janë format gastrointestinale, por nuk mungojnë dhe rastet me temperaturë. Dhe në disa raste dhe infeksionet të traktit të sipërm respirator, gjë që është për të vënë re këtë stinë. Pjesa më e madhe e pacientëve janë raste të cilat mund të menaxhohen në mënyrë ambulatore, pra marrin ndihmën e parë në urgjencë, më pas trajtimin në kushte ambulatore në shtëpi bashkë me rekomandimet që kemi ne për ta, dhe një pjesë, ata që konsiderohen si më problematik, janë hospitalizuar për të vazhduar një menaxhim më të kujdesshëm në kushte spitalore. Për pak ditë hyjmë zyrtarisht në verë, por gjasat janë që luatjet e motit t'jenë prezente deri 10 ditëshin e parë të qershorit. Kjo do të bëjë që virozat, madje dhe ato që shfaqen në dimër, t'jenë në qarkullim edhe muajin e parë të verës. Presidenti amerikan Donald Trump nuk është i shqetësuar nga testimet e fundit të Koresë së Veriut dhe shprehet optimist për një marrëveshje të mundshme me të. Duke marrë shkas nga qëndrimi i liderit amerikan, kryeministri Japonisë Shinzo Abe kërkon një takim me Kim Jong-un. Presidenti amerikan Donald Trump refuzoi të hiqte dorë në Japoni nga vlerësimet e tij pozitive ndaj Koresë së Veriut, duke thënë se raketat e lëshuara së fundi nuk e shqetësojnë as pak. Qëndrimi i kreut të shtëpisë së bardhë bie në kundërshtim me atë të qeverisë së Tokios, madje edhe me atë të këshilltarit të tij të sigurisë kombëtare. Nuk jemi në nxitim për të arritur një ujdi, sanksionet qëndrojnë, ne po marrim pengjet tona mbrapshtësi dhe eshtrat e të rëndëve, shumë gjëra të mira po ndodhin, është shumë e rëndësishme që nuk ka pasur teste bërthamore për 2 vite. Optimizmi i Trump duket se shtyu dhe kryeministrin japonez Shinzo Abe të kërkonte një takim me liderin e Koresë së Veriut. Dëshiroj të zhvilloj një bisedë pa kushte dhe të sinqertë me udhëheqësin Kim Jong-un. Presidenti Trump tha se do ta mbështesë këtë ide dhe se do të bëjë ç'është e nevojshme për ta realizuar atë. Megjithatë, fryma pozitive u largua ndërsa Trump foli për Kinën dhe Iranin. Presidenti amerikan theksoi se nuk është i gatshëm të arrijë një marrëveshje me Pekinin, lidhur me përplasjet e ashpra në fushën e tregtisë. Sa i përket Iranit, Trump tha se nuk dëshiron ta lëndojë apo të ndryshojë regjimin atje, por vetëm të garantojë një shtet pa armë bërthamore. Gjatë vizitës së tij 4 ditore, presidenti amerikan u takua dhe me perandorin e ri të Japonisë.
Policia franceze arrestoi 2 persona lidhur me shpërtimin e një pakoje bomb javën e kaluar në Lyon. Pajisja e mbushur me vida dhe satshme kushinete shpërtheu jashtë një furre pas ditën e të premtes duke lënë të plagosur 13 vet. Prokurorët thonë se një nga të arrestuarit është autori dyshuar i ngjarjes. Megjithatë, autoritetet hezituan të ofronin detaje të mëtejshme. Mediat ndërkaq raportojnë se bëhet fjalë për një student informatike me kombësi algjeriane. I dyshuari tjetër, sipas shtypit lokal, është nxënës shkolle në moshën 18 vjeçare. Policia ishte vënë në kërkim të një burri që ishte filmuar teksa lëvizte me biçikletë pranë vendit të ngjarjes, me fytyrë të mbuluar dhe çantë shpine. Hetimet po drejtohen nga prokurorët antiterrorit me bashkëpunimin e policisë së Lyonit dhe shërbimeve të brendshme të sigurisë. UEFA dënon flamurtarin duke mos e lejuar të marrë pjesë në Kupat e Europës. Borxhet e shumta ndaj lojtarëve ndër vite i kanë dhënë një goditje fatale ëndrave të vlonjatëve. Pavarësisht sezonit fantastik, ecurisë së pabesueshme të një skuadre të papaguar prej shumë muajsh që mban aktualisht vendin e tretë në renditje, çdo gjë e mirë e realizuar do të zerrohet. Nga kjo situatë përfiton Tirana që do të luajë ndeshjen e fundit kundër vlonjatëve për të siguruar mbijetesën. Duke parë motivimin e skuadrave, ndeshja për Bardeblu cilësohet si një formalitet. Një enigmë është zbardhur, ndërsa gara për Europën pret edhe të tjera vendime. Nga përgjigja e KAS në Lozan për dënimin e Skënderbeut tek dilemat nëse Tirana do të arrijë të licencohet. Në skenarin më të keq, Pastautës që mban vendin e 4 në renditje do të përfitonte edhe Laçi i vendit të 6. Fitore në ndeshjen kualifikuese në Turqi për të rikthyer përfaqësuesen shpresa në garë. 2 yjet e 21 vjeçarëve, Leandro Leshi spanjollëve të Leganes dhe Aristidi Kola italianëve të Sassuolos motivojnë skuadrën kuqezi për të tentuar surprizën e madhe më 7 qershor. Më la përshtypje shumë të mira, harmonia e grupit, ishin gjithë të lumtur, mënyra e stërvitjes, gjithë ishin me dëshirë. Edhe gjithçka shkoi shumë mirë dhe mikpritja e lojtarëve që ishin pjesë e ekipit parë ishte shumë e mirë. Kjo ndeshje është më e rëndësishme sepse kemi pasur 2 ndeshje dhe nuk kemi arritur rezultatet që donim. Ekipi kundërshtar është një ekip i mirë, as nuk duhet ta mbivlerësojmë, as nuk duhet ta nënvlerësojmë, por ne do shkojmë gjithmonë për fitore, si në Turqi, si në fushat tjera apo edhe në fushat tona. Kur vesh këtë faneri jam shumë i kënaqur, edhe është një emocion fantastike. Jena një ekip shumë i bashkuar, edhe po shkojmë në Turqi për fitorie, edhe jena koncentrat për këtë fitorie. Për herë të parë në historinë e baletit, interpretuesit kërcyen me puante në vitin 1836, atëherë kur u ngjit në sken shfaqja La Sulfide. Kjo histori romantike e djaloshit që dëshirohet me një zanë ajri rikthehet edhe në teatrin e kryeqytetit këtë fund maj. Balerinëve të teatrit të operës dhe baletit këtë herë do t'i bashkohen edhe të rinjtë e shkollës së baletit. La Sulfide është një zanë e bukur ajri që do të na tregojë një histori dashurie si në përralla, një histori që u shkrua në vitin 1836 e që prej asaj dite, balerinët në të gjithë botën e rrëfejnë përmes gjuhës së trupit. Këtë histori dashurie që lind mes Jamesit, një djalit të ri, me zanën e ajrit, do të na rrëfejnë këtë të enjtë të fundit të majit, balerinët e teatrit operas dhe baletit, me të njëjtën koreografi magjike që u vendos në skenë në vitet 1830. Është baleti i parë romantik, një balet me 2 akte dhe do të thoja që për herë të parë janë veshur dhe puante tek vajzat. Ka qenë Maria Taglioni ajo që ka veshur dhe që ka bërë të mundur që balerinat të hypin mbi majt e gishtave dhe kjo nuk harrohet, le të themi, në gjuhën e baletit. Sigurisht dhe koreografi është shumë i njohur, Bournonville, i cili ka rezistuar kohës që në 1836, kështu që është një balet që ka kaluar shumë breza dhe ka sfiduar kohën. La Sulfide, që do t'josh djaloshin një ditë përpara dasmës së planifikuar, është balerina Ledia Sulej, ndërsa fermeri skocez James Ruben vjen me lëvizjet e Fation Litos, që për herë të parë është solist në këtë vepër. Është një rol që do shumë punë,
Ka një vështirësi shumë të madhe teknike ky balet, në krahasim me baletet e tjera, jo se të tjerat janë më të thjeshta, por ky ka një teknikë të veçantë. Përveç solistëve dhe kostumeve që vinë ndryshe, risi do t'jetë edhe pjesëmarrja e nxënësve të shkollës së baletit në këtë produksion. Kjo është një prallë e cila do ta mbaj pezull publikun deri në lëvizjen e fundit. Shfaqja që i bën jehon dashurisë dhe jo martesave të përcaktuara nga familjarët, shfaqja që bën bashk një njeri dhe një zan, La Sylfid, vjen në teatrin Artur Bina, 2 mbrëmjet e fundit të majit dhe në datat 1 e 2 qershor. Tanja Porja na njeh në vijim me parashikimin e motit për ditën e nesërme. Mirëmbrëma të nderuar shikues të A2CNN, le të njihemi kushtet e motit për ditën e nesërme. Nesër presim kthjellime më të shpeshta në territor, megjithatë vranësirat dhe shirat e dobët do të mbeten prezente. Më të dukshme këto vranësira dhe shirat do të jenë në ekstremin verior dhe më pak në atë jugor, por edhe Shqipëria qendrore do të ketë vranësira të herpashershme dhe shira të dobët në zona të izoluara, ndërkohë temperaturat nuk do të sjellin ndryshime të ndjeshme gjatë orëve të mëngjesit të nesër, por do të vijojë rënja me 1-2 gradë e temperaturave gjatë mesditës, duke bërë që në rang territori maksimumi të ulet në 24 apo në zonat veçanta dhe 25 gradë Celsius. Për sa i përket kontinentit evropian, do të vijojë me rreshje deri mesatare pellgu qendror i mesdheut, po ashtu edhe gadishlli ballkanik. Gradualisht gjatë pjesës së dytë të ditës, ky sistem me vranësira dhe me rreshje do të zhvendoset dhe në qendër dhe në verilindjet e Europës, megjithatë mbetet një pjesë e vranësirave dhe shirave në Ballkanin perëndimor, por edhe mbi veriun e Italisë. Pjesa tjetër e kontinentit dhe kryesisht perëndimi dhe jugperëndimi mbeten në kushtet e motit të kthjellët me vranësira të shpeshta por pa rreshje. Për sa i përket temperaturave, do të vijojë rënja e temperaturave në veri dhe në brigjet perëndimore, një rënje me rreth 2 gradë pritet në zonat qendrore dhe më pak një rënje pra më e lehtë do të pritet në jug të Europës dhe kryesisht në pellgun e mesdheut. Ky është informacioni i motit në lidhje me Shqipërinë, rajonin, por edhe në shkallë kontinenti këtu në A2CNN. Bashkë mirupafshim. Dhe ne kemi ardhur këtu në fund të kësaj hapësire informative, ju kujtoj edhe një herë përmes titujve zhvillimet më kryesore të ditës. Prokuroria mbylli hetimet për dosjen 339 fraksion 1, një nga çështjet hetimore të ndara nga dosja e famshme 339, ku është i përfshirë kryebashkiaku i Durrësit Banxhush Dako. 12 persona janë dërguar në gjykatë, por akuzat nuk kanë lidhje me manipulimin e zgjedhjeve. Të hetojnë shpejt pasynuar cilësinë. Arta Marku ka pranuar se qindra disje me përgjime të dosjes 339 ende nuk janë zbardhur, por prokurorët kanë marrë porosi për të punuar më shpejt. Prokuroria e përgjithshme pranon se hetuesit kanë qenë në presion nga vettingu. Enomata e mësohet të ketë qenë shënjestra atentatit në Florë, ku mbeti i vrarë 22 vjeçari Sotirash Mhilli, ai dyshohet se u përfshi në vrasjen e avokatit grek për llogaritë të ashtë quajturës mafia shqiptare e burgjeve. Opozita shtyn protestën e radhës nga 31 maj më 2 qershor, ama tjetër letër bashës, nisja e fushatës, afati i fundit për dialog. Grupet kryesore politike të qendrës së djathtë të majit humbën shumicën në Parlamentin Evropian, megjithatë Partia Popullore Europiane mbetet bloku më i madh. Për herë të parë pjesë e Parlamentit Evropian do të jetë edhe shqiptarja Arba Kokalari, e cila jeton në Stockholm të Suedisë. Bundesregierung mit der Fortführung 773a der Abgeordneten. Rrëzohet qeveria në Austri pas video skandalit korrupsioni. Sebastian Kurz nuk i mbijeton votëbësimit në parlament që u mbështet nga partneri i koalicionit. Vendi do drejtohet nga një qeveri transitore, ndërsa zgjedhjet e parakohshme do të mbahen në shtator. Kemi ardhur këtu në fund, ju kujtoj si gjithnjë se për zhvillimet më të fundit mund të na ndiqni edhe në faqen tonë zyrtare në internet A2CNN.com, sikurse edhe në rrjetet tona sociale. Ishte gjithçka e përgatitur për Ditari në orës 19 këtu në A2CNN. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Bashkëmirupafshim.